Po mendoj që është një nga historitë e vetme në Ballkan. Kjo ndodhi vetëm. Çdo më thënë vetëm. E vetme në Ballkan. Pra nuk ndodh në asnjë vend të Ballkanit, as në Serbi, as në Serbi, as Kroaci, as Greqi, as Maqedoni, që shkojnë etni të tjera që janë probleme apo fshihet të tjera të bëjnë protesta të tilla, të thra të bëjnë thirrje mesjetare, kafshërore shqiptare, ku ta diun. Kjo është histori që ndodh në Ballkan, se jo, nuk ndodh, po nuk ndodh që të vinë në një vend tjetër, në vendin e tyre bëjnë. Kjo tregon dobësinë si të, po kjo është vërtet, në asnjë vend tjetër nuk ndodh asnjë vend Ballkan kjo. Madje kjo nuk ndodh as në Gjermani as në Francë. Si mund të vinë një grup ekstremistësh apo çfarë duan të jenë, të zënë rrugën nacionale në Shqipëri? Mund të ikë një grup ekstremistësh kroat shkojë ta bëjë këtë në Serbi? Kur mbo? Mund ta bëjnë grekët maqedonik këtë? Nuk e lejojnë maqedonësit këtë gjë. Pra kjo tregon që ne jemi shumë të dobët. Jemi jashtë masë të dobët, mbase edhe si shtetë, mbase nëse arrijë edhe këtë, edhe si kombë, vetë vetiu. Unë jam mendimit që ajo varreze, ushtarëve... O gja thot diçka që është e frikshme, tre prej pjestarë të komandës që dhe të vërtetonte. Po, shërbimi informativ duhet të ketë dokumenta, se 25 vjetë më barë. Ne kemi hyrë një valë, ne kemi hyrë një valë më thellë në këtë punë. Që? Ne pëndërtojmë një Mitrovic tjetër këtu.